Nuk i kam paguar këtu, kur jam konë për para, këta udhëhecët sërbë. A kur jam dalë për fabrikës, unë kom punu fabrikën e tekstilit Kosovë, kur jam dalë libres punës i kam 32 vjetë tash. 3 vjetë pres me dalë penzi, po penzia nuk më takon e plotë për gjysë. Në qovë se këta udhëhecat tonë, nuk e bërë një farë ligje, do të me bërë ligjën Kosovës e jo me le Serbisë, se na po dëmtohëm. Duhet të krijohet një grup qeveritar me përfaqësues të shoqërisë civile, të BSPK-s, të punonjësve të arsimit, të ish qeverisë në Exel, e cila do të përpilon listat e gjithë punëtorëve, qoftë arsimor, qoftë shëndetësor, qoftë të tjerë, ashtu si parashe ligji që kanë punu gjatë vitit 1990-99. Pasi që ne si ministri, ose ky grup, e krijon këtë listë edhe vërteton qoftë me pagesë pagave, qoftë listë pagave, qoftë beneficione që kanë pasur, që dëshmohet se këta persona, sado që janë, kanë punu në sistemin e atërshëm, qoftë arsim, qoftë shëndetësi, qoftë në ndonjë sektor tjetër. Ne si ministri pranojmë atë listë, atëherë do bëjmë kalkulimin e përvojës dhe pastaj varësisht se sa kanë përvojë ata bijnë me një kategori të pensioneve meritore. Hapat e më të tjeshëm ne kemi pas një takim të Këshillit Ekonomik Social, ku kanë qenë ministrat që janë përfaqësuar që marrin pjesë në kuadrat e partneritetit social nga qeveria, pjesën e tyre dhe Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale. Ne falenderojmë që ai këtë ka mirëprit këtë hap tonin, por sigurisht që është një proces i cili duhet të punohet në drejtim, në mënyrë që të vijmë deri te evidencat dhe regjistrimet e sakta të njerëzve të cilët duhet të njihet përvoja e punës për ato vite, për 10 vite. Ata duhet të hyjnë në kategorinë e kontributdhënësve. Pensionistë në kategorinë e punëdhënësve, ndërsa ju e dini që kemi profesionet ndryshme, përvoja të ndryshme, kështu që ato në bazë të regjistrat që do të përpunohen, do të sakcohet edhe do të kompenzohen. Tash, masi jemi në fazën e procesit, të zhvillimit të këtij procesi, nuk duhem të spekulojmë me shifra, po shumë shpejt sigurisht që do dalim edhe me numër përafërsisht sakt, se kjo variron, kështu që nuk është mirë tani që të manipulojmë me shifra për arsye se ato mund të ndryshojnë pastaj.